بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه الله جل وعلا فلندرهم Salavatet dhe selamet tona mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Vëzër, ligjëratën e kaluar kemi përmend diçka që ka të bëjë me publikimin e thirrjes së pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam dhe me shfaqjen e tij në mesin e shoqërisë kurreshëve si pejgamberi Allahut, edhe pse ndërkohë për diku 3 vjet plot ai dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ushtronte detyrën e tij si i dërguari Allahut, mirë po në rreth tepër të ngushtë në një formë e cila nuk u jepte hapësirë që njerëzve të panjohur të hynë në rrethin të cilët do të jenë ihtar dhe pasues të pejgamberit Allahut alaihi salatu wasallam. Mirë po pasi që Allahu xhallahu ala urdhënon të dërguarin e tij që ta shfaq këtë thirje dhe ta bën atë publike, treguam ne se pejgamberi Allahut sallallahu alajhi wasallam filloi me Benu Hashim, me fisin e tij, dhe kur jemi të fol për Benu Hashim vëllezër, domethën duhet ta kena parasysh Qurayshët si fis, domethën si fis kryesor kanë deg. Dhe Qurayshët kanë qenë formuara nga 3 deg të mëdha, nga 3 fise të mëdha. Një prej këtyre 3 fiseve ishin Benu Hashim. Andaj këtë e them në kontekst kur të kuptoni pse Qurayshët nuk merrnin guxim që të kundërshtojnë Benu Hashim më njëherë. Sepse dini se poqëse ne kundërshtuam ata, jena tu kundërshtu një tretën të Qurayshëve. Dhe kjo nuk është gjë e lehtë dhe nuk është diçka e arritshme se mund, domethënë, jalla të hym luftë me Benu Hashim dhe u kry puna. Nuk ishte aq e lehtë. Andaj domethënë ato kishin dro mos futet e gjithë shoqëria e Mekës me një luftë civile e cila do të zgjas me vite. Për këtë shkak, pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme filloi thirrjen e tij në fisin e tij të ngushtë, të cilët në krye të së cilëve ishte Ebu Talib, haxhi pejgamberit Allahut sallallahu alejhi dhe selleme, si njeriu më me autoritet në këtë fis dhe njeriu i cili më shumë ti i merri mendimi dhe qëndrimet e tija. Dhe ne kuptuam që i pari që kundërshtoi pejgamberin Allahut sallallahu alejhi dhe selleme ishte haxha tjetër i tij, Ebu Lehebi. Por ama, Ebu Talib tregoj për krahjen e pejgamberit Allahu sallallahu alejhi dhe selleme jo si pejgamber, po si një antar i fisit të tij dhe si biri i tij, për shkak se ai e konsideronte pejgamberin Allahu sallallahu alejhi dhe selleme si djalë të tij, sepse realisht pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme u rrit në shtëpinë e Ebu Talib dhe u edukua në atë shtëpi, madje edhe kur u rrit pejgamber, kur u bë burr dhe hyri në moshë pjekurisë, djali Ebu Talib, Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, rritej në shtëpinë e pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam, që tregon për një, domethënë, raport të veçantë që e kishte pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam me Ebu Talib. Andaj Ebu Talib, jo se për krah të atë si pejgamberi Allahu, sepse ai tregoi që unë nuk kam gatishmëri ta pasoj fejen tënde, por ama e për krah të atë si djalin e tij dhe për krah të atë si një antar i cili ishte prej antarëve më besnik ose më besniku i fisit të tyre Benu Hashim. Pasi treguam këtë, kuptuam që tashmë pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme mori si më thon dritë jeshile nga axha i tij, i cili ishte i pari i fisit, që ai ka të drejtë të bën këtë thirrje publikisht. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme mendoi se si do të ishte, cili do të ishte hapi i radhës ku ai më do ta shfaqte pejgamberin e tij përpara shoqërisë ose pjesës tjetër të shoqërisë mekase. Kështu që një ditë prej ditëve pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme ngjitet me një kodër të vogël afër qabes, e cila e ka emrin Safa. Dhe kjo kodër e vogël është përmendur në librin Allahu te bareke ve teala, sikurse është përmendur kodra tjetër që është përballë saj, me së cilave bëhet një ritual që quhet çfarë? Sa'i. Domethënë sa'in njeriu në haxh edhe numra e bën me Safas dhe Merwes. Edhe pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme ngjitet në këtë kodër të vogël dhe thret një thirrje e cila tek arabët e asaj kohe bënte me dije dhe jepte sinjal se diçka tepër rëndësishme ka ndodhë, edhe pse esenca e thirrjes është thirrje për të patur kujdes për një sulm të armikut të jashtëm. Do me thonë, kush e ka thirrë në të kaluarën e kësaj, këtë thirrje, është duke na sulmu dikush. Mirë po me kohë kjo thirrje
ka është përdorur për një thirrje alarmante që tregon se diçka e veçantë ka ndodhur, diçka e jashtëzakonshme, andaj kushdo që e bënte këtë thirrje, njerëzit domethënë nxitnin që çojnë se çfarë ka ndodhur. E ai që ngjitet në këtë kodër është Muhammed ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, el-Aminu, besniku i shoqërisë Mekase, dhe thret mbi Safa ja Sabaha. Dhe me thënien e kësaj thirrje banorët e Mekës e kuptojnë që besniku Muhammed ibn Abdullah e bën këtë thirrje dhe e kuptojnë që diçka tepër e rëndësishme ka ndodhur, sepse ky nuk është njeri i cili mund të luajë me këtë thirrje. Kjo është një vëllëzër si në kohën tonë, kena alarme apo thot theje xhamin për çfarë? Nëse ndodh ndonjë fatkeqësi ose diçka. Po ka njerëz të cilët kanë historinë thirrjen e këtyre xhamave, apo? Edhe kur e thënë ai kërkues se merr seriozisht. E pejgamberi Allahu s.a.s. nuk ishte i tillë për shkak se në historinë e tij dhe në biografinë e tij ata nuk kishin shënuar diçka në të cilën ata do të mundnin ta ulnin kredibilitetin e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam. Për këtë shkak, me thirrjen e tij ja Sabaha, pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam tu bën një numër të madh të shoqërisë Mekase dhe ç'është më e rëndësishme, në mesin e tyre do të paraqiten krerët e Mekelive dhe Kurejshve. Dhe ai që s'kish mundësi të vjen personalisht, dërgon të shërbetorin e ti ose një shokun e ti të ngusht. Kështu bën njerëzit me pozitë në shoqërinë Mekase. Dhe pasi tu bohën shumica e banorve të Mekës, pejgamberi Allahu s.a.s. priste se kush prej tyre do të vjen, dhe pasi u tubuan shumica prej tyre, pejgamberi Allahu s.a.s. e fillon fjalimin e tij duke u parashtruar atyre një pyetje. Andaj tha pejgamberi Allahu s.a.s. E raitukum law akhbartukum an khaylan bil wadi turidu an tughira alaykum. Çfarë mendoni, po që se ju tregoja se një ushtrim e kuaj, kalorsi domethënë, dëshiron që t'ju sulmoj prapa kësaj kodre, ose në luginën që është prapa kësaj kodre, am kishit besuar? Thana ta, naam, ma gjerrabna alejke kediba. Thana ta, po si o, Muhammed, asë njëherës kemi dëgjuar gënjeshtër prej teje. Pse mu të besojmë në këtë rast? Do me thonë, vetë situata që vjen një njeri besushëm dhe po të thotë, ka kalorësi dhe ushtri, dëshiron të nasulmoj, tregon seriozitetin e çështjes dhe rrethanave. Ky njeri, ne nuk dim se kaluit në të kalumen me kësillë gjëra. Andaj ai vjen sot dhe na thot që ushtri do të na sulmoj, do të na robroj fëmijët, do të na vret gratë, do të na bëj këtë. Çështja është tepër serioze që dikush tallet me kësillë gjëra. Andaj i thon ata, na ma jarrabna alayka kadiba. Ne s'kemi provu, ne nuk kemi dëgju prej teje Muhammed se ndonjëherë ke gënjejt. Për çështje shumë më të vogla mos vjen puna më për diçka kaq serioze. Atëherë ju thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, nëse është kjo, nëse është kështu, thot i dërguari Allahu s.a.s.m. fa inni nadhiru lakum bayna yaday adhabin shadid. Si, me fjalë tjera, unë s'po ju them juve se ka ushtri që dëshiron t'ju sulmoj prej prapa kësaj kodre. Nuk është rasti, do me thonë kështu. Fa inni nadhiru lakum bayna yaday adhabin shadid. Unë u atërhek vërejtjen juve nga një dënim tepër i dhimbshëm. Si me thoni dërguari Allahu s.a.s.m. ajo që do t'ju godas juve në krahasim me sulmin e kësaj ushtrie, sulmi i saj së shkurgjon, ajo shumë më e madhe. Andaj unë jam qortues dhe jam këshillues i juaj për para një dënimi të dhimshëm që mund t'ju godas juve. Ata të çuditët dhe të habitët, asnjëni zguxon të fletë për fjalët e rënda që u a thot pejgamberi Allahs. A besoni ju në shoqërinë tonë, vëllezër, sot paraqitet dikush kështu si jena, musliman e jo musliman, i mirë i keq, do me thonë mik si jemi, dhe vjen dikush dhe po na thot, a e dini se juve do t'ju godas? Po njeri që ka kredibilitet dhe është i besueshëm, nuk është si Alfredat e televizioneve dhe gënjeshtar tjerë. Ato mund të flasin natë e ditë dhe kërkush si a merë fjallën serioze, nesër kiameti, kërkush nuk e shikon se çfarë ka thonë. Do shte e shikojnë ato, po nuk i besojnë. E vjen një njeri me kredibilitet në shoqëri dhe po thot që nesër do t'ju godas ose do të ndodhë diçka tepër e rëndë dhe e madhe. Dhe njerëzit brengosen dhe gajlosen. Dhe askush s'është tu folë, për pos njanit. A i cili folin të ubimin e kaluar, dhe i cili është i afër, tepër i afër t'i pejgamberit Allahut s.a.s. Andaj i pari mori guximin për t'ju tregu Kurejshve dhe për t'i tregu pejgamberit Allahut s.a.s. se në cilën an jam unë. Andaj e shpreh armicinë e tij
Ndaj pejgamberit Allahu sasem për këto dy gjëra. Ta dim Muhammedi alayhi salatu wasalam nga Yamun dhe ta dim pala tjetër cilën an Yamun. Andaj tha Ebu Lehebi tebben leke saira al-yawm. Ali hadha jama'tana do me thon shkoft keq e gjithë dita. A për këtë na ke tubu? Mirë po e fillon fjalën e tij me lloj mallkimi ndaj djalit të vllaut të tij tebben leke. Mirë për ty, shkoft keq dita, a për këtë na ke tubu? Kaq serioze ish ky muhabet që duhet tubot e gjithë shoqëria Mekase për ta dëgju. Dhe Allahu te bareke o te ala me njëherë, pas këti tubimi zbret fjalët e tija, tebet jeda ebi lehebin wa teb, ma agna anhu maluhu, wa ma keseb. Tha Allahu, ju thafshin duart ose ju thaf dora e bu lehebit, keq i shkoft, dhe ashtu ba, ati nuk i ka bë dobi as pasuria as ajo që ka fituar, sepse Ebu Lehebi ishte i pasur. Edhe quhet Ebu Leheb, se emrin nuk e ka kështu, emrin e kishte Abdu Shems, kjo është kunje, mirë po Ebu Leheb është emërtuar për shkak se fjala Leheb, për shkak li te lehubi u gjihi, e ka pat fytyrën aq të bukur dhe të bardh, sa që i nduk elementet të skuqjes në faqet e tija. Dhe është dalun bukurin e ti për njerëzve tjerë. Dhe Allahu te bare këtë tale e ka përmend Kur'an me kunjen e ti, jo me emrin e ti. Për shkak se kjo për shtatet edhe me një pjesë të surës ku përmendet çfarë? Ku përmendet zjari i fort me të cilën ai do të dënohet Allahu na ruaj. Andaj Ebu Lehebi shfaq armicin e ti publikisht për para pejgamberit Allahu sa seleme dhe me këtë inzit banor të Mekes, që të rebelohon kundër thirrjes së pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe çfarë bën njerëzit, njerëzit shpërndahen nga ky vend. Transmeton Imam Buhariu, gjithashtu edhe Muslimi, dy sahihat e tyre. Nga Ibn Abbas radhiyallahu nga Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam kur i ka zbritur fjalë Allahu te baraka ve taala wa anzir ashiratake al-aqrabin, pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam u ngjit në Safa dhe i tha disa fjalë. Për shkak se rivajetin e parë që e përmendëm, është domethënë nuk ka shumë detaje, mirë po ky rivajet që është në Sahihun e Buhariut dhe të Muslimit ka disa detaje që nuk janë në rivajetin e parë. Thot, tha i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam: "Ya ma'shara Quraysh, o ju Quraysh, ishteru enfusekum, la ughni ankum min Allahi shay'a." Si më thoni dërguar, ishteru enfusekum, bleni vetë tua, do më thon bleni vetë tua me vepra nga dënimi. Do më thon ti e blen veten tënde nga zjarri e merr dhe jep çfarë? Jep vepra. Ishteru enfusekum, bleje vetën tëndë, hiqen nga dënimi dhe jep vepra për këtë dënim cili nuk jetu ra me këto vepra. Tha pejgamberi Allahut, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ani se jam pejgamberi Allahut, unë s'kam mundësi që t'ju bëj dobi për para Allahut asgjë. Unë jam pejgamberi Allahut, jam prej Qurayshve, ju jeni familjar të mi dhe fisi jem, po s'ju bëj dobi asgjë. Vazhdon dhe thot pejgamberi Allahut sasem, ja beni Abdi Menaf, la ughni ankum min Allahi shay'a. I drejtohet një prej fiseve, benu Abdi Menaf, s'kam mundësi t'ju bëj dobi asgjë për para Allahut te bareke ve teala. Pas asaj i drejtohet një individi, i cili si besimtar, axha i tij, El Abbas ibn Abdul Muttalib, dhe i thot pejgamberi Allahut sasem, ja Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anke min Allahi shay'a, s'kam mundësi të të bëj dobi për para Allahut te bareke ve teala asgjë. Është krye ajo punë, se cili i bën dobi vetes së tij. Unë s'kam mundësi, vazhdon dhe thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, tash i drejtohet hallës së tij, asaj që e përkrahin mbledhjen e familjarëve të tij. Tha ja Safiye tu binte Abdul Muttalib, oj Safiya vajza bija e Abdul Muttalibit, s'kam mundësi të të bëj dobi asgjë për para Allahut. Vazhdon pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tash përmend një njerëz shumë më të afërt tek ai. Jo aq, jo fis, jo hall, përmend bijën e tij, Fatime radhiyallahu ta'ala anha, e cila ishte fëmijë. Dhe i thotoi Fatime, s'kam mundësi të të bëj dobi për para Allahut asgjë. Dash se i vajzë e pejgamberit Allahut. Dash se i aqja i pejgamberit Allahut. Nuk shkon kjo me lidhshmëri familjare. Kjo shkon me lidhje tjetër që është mes individit dhe Allahu te bareke ve teala. Andaj sot mos u çudit djali i hoxhës, nuk falet. Nuk shkon me hoxhallok kjo. Kjo shkon me febat prej Allahut, ka Allahu e forcon din. Djali dietarit jo stabil. Nuk shkon kjo me dietar me atë tjetrin, me këtë tjetrin.
Kjo shkon ka e ka udhzu Allahu dhe ka e ka forcu Allahu te bareku teala. E pejgamberi Allahut kujt i drejtot? El Abbas ibn Abdul Muttalib, Safiya radhiyallahu anha, Fatima radhiyallahu, të gjithë këto do të jenë prej elitës së besimtarëve të ardhmen. Megjithat, ju thot aty ne, s'kam mundësi t'ju bëj dobi përpara Allahut te bareku teala. Asgjë. Ishtëruan fusekum. Ju blenë veten tuaj nga dënimi. Se unë s'kam mundësi ta bëj këtë gjë. Vazhdon dhe thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, i thot Fatimes, "Selini mashi timin mali, kërkom çka duash oj Fatime, lyp çka dush prej pasurisë time." Është pasuria imja. La ughni anki min Allahi shay'a. Ama tek Allahu s'kam mundësi të bëj dobi asesi. Pasuria është diçka tjetër. Ktu merr, jep, bën çka dush, është e jotja. Po xheneti Allahu dhe xhenemi nuk janë tonat. Është çështja Allahut, këtë do Allahu udhëzon dhe e fut në xhenet, dhe këtë do Allahu e lën devijim dhe e fut në zjarr Allahu na ruajt. Dhe ky fjalim ishte shqetësues për banorët e Mekës, se ditët e rahatisë së tyre në shirk dhe në devijim kaluan, sepse ky njeri i cili tek ne ishte i besueshëm dhe kredibil, ky njeri për të cilin ne mendonim se është zgjedhës i problemeve tona, ky njeri sot na paraqitet si problemi më i madh shoqërinë tonë, për shkak se ky zgjon natyrshmërinë e pastër tek njerëzit, ngacmon këtë fitra tek njerëzit, dhe kjo do të bën që njerëzit shqetësohen, kjo do të bën një lloj revolucioni në aspekt të imanit tek njerëzit. Dhe kjo është shqetësuese për ata që duan njerëzit të jenë të dehur nga devijimet dhe shirku dhe kufri në Allahun te bareke ve teala. Andaj krerët e Qurayshve e pan që ky është fillimi i problemit me pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mir po, pasi që Allahu te bareke ve teala e bën që pejgamberi Allahut sasem publikisht ta shfaq këtë thirrje, çështjet rinë pak a shumë relativisht urtë në Mekë. Dhe pas sa i thirje, jo se ndodhën diçka tepër e madhe dhe se Kurejshët i dhnohen dhe bëjnë lëvizje, mbundojnë muslimanët e persekutojnë besimtarët, jo. Çështja është relativisht e urtë, nuk ka domethënë ndonjë grindje problematik të madhe mes muslimanëve dhe jo muslimanëve deri kur, deri në pikën e parë kur pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam e kritikon besimin dhe bindjet e tyre. Deri këtu. Ai të toleron derisa ti e mban imanin veten tënde, dhe ky iman nuk do me thonë se ti do të kritikosh bindjet e gabuara ti, dhe kjo është tek gjitha fejet. Shikoj perëndimin tolerant sot. Ky perëndim tolerant i cili neve do me thonë na jep derse dhe na mëson se si duhet jemi tolerant dhe inkluziv dhe si ne duhet ta pranojmë tjetrin, nuk e pranon tjetrin në moment që ky tjetri kritikon bindjet e tija. Bindje të cilat janë të formuara nga ideologjitë ndryshme njerëzore. Tamam, këto nuk janë, do me thonë, diçka për cilën ne mund debatojmë. Jo, kjo është vije kuqe. Ndërsa Allahu te bareke ve teala zbret ajet në këtë periudhë ku Kurejshët ndjehen të ofenduar, ku Kurejshët ndjehen të lënduar, pse Muhamedi alayhi salatu vesselam e quan fejen ton fejë njerëzore, pse Muhamedi sallallahu alayhi wasallam i quan baballar ton të devijuar, në këtë kohë pejgamberi Allahu sallallahu alayhi wasallam i zbret pejgamberit Allahut, lekum dinukum waliyedin. Ç'është problemi? Ju keni fejen tuaj, un kam fejen time. Ju ofendoni fejen time. Pse si i gatshëm ta pranoni ofendimin nga ana ime? Edhe pse pejgamberi Allahu sallallahu alayhi wasallam nuk ka ofenduar, po thjesht ka polemizuar gjë e cila tek ata është marrë si çfarë? Si ofendim. Andaj në momentin që ata, si kurse tregon Ibn Hishamin sirën e tij, gjithçka shkon të mirë dhe atmosfera në Mekë ishte e urtë dhe e qetë derisa pejgamberi Allahu sallallahu alayhi wasallam nuk filloi që të flet kundër bindjeve të tyre. Në momentin që ai filloi të flet kundër bindjeve të tyre, ata treguan dhe shfaqen pa knaqësinë dhe u rebeluan kundrejt disa prej besimtarve, dhe kjo do të përfundoj me çfarë? Do të përfundoj me një delegacion i cili do të shkon të kush, të Ebu Talibi, të kaxha i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kështu vazhdoj pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ditët e para dhe javët e para të thirrjes së tij, dhe kjo thirrje kuptohet për shkak se duhet ta kemi të qartë një gjë vëllezër. Thirrja në khair nuk do me thonë përjashtim të kritikës së të keqes. Ne kur thrasim për mirësi,
ajo përfshin gjithë pakon. Çfarë është pakoja? Urdhnosh në të mirë dhe ndalosh nga çfarë? Nga e keqja. Po për të ndaluar nga e keqja duhet flitet për këtë keqen. Kuptohet, nuk mund të ndaloj nga diçka e mos t'ju shpjegoj njerëzve pse është e keqja ajo. E pejgamberi Allahu s'a zënë të këtë gjë. U ndaloj nga shirku, mirë po unë duhet të tregoj pse shirku nuk është i përshtatshëm për natyrën njerëzore. Pse shirku është padrejtësia më e madhe? Pse shirku nuk është i përshtatshëm për logjikën dhe intelektin e njeriu me cilin Allahu e ka veçuar njeriu? Walaqad karramna bani Adam. Allahu thot ne kemi ngritur dhe kemi veçuar të birin Ademit. Pse njeriu bën këtë pozitë? Andaj, mësimi i të keqes dhe shpjegimi i saj masës së gjërë është pjesë për bërëse e urdhresës për të mirë. E për nga mirë, Allah sësim këtë gjëbate. Urdhënon të të mirë dhe plocon të vlerat morale që ishin të kurejshet, mirë po me gjithat duhet kuptohet se aj dhe fliste dhe kritikonte këto besime dhe këto bestikni të kota të cilat ishin prezente në shoqërinë Mekase në atë kohë. Dhe kjo, do me thonë, do të bëj që ata të shqetësohen dhe të rebelohen kundër Benu Hashim. Mirë po këtë rebelim kuptohet nuk do të bëjnë ata drejt për drejt, po do të ketë etapa dhe faza për mes të cilave ato do të shohin se ka një gjuhë diplomatike e cila duhet ndërmerret, derisa kjo do të eskalojë pas disa viteve në izolim total të Benu Hashim dhe atyre të cilët do t'i përkrahin, në dëbim të atyre të cilët do të deklarojnë publikisht se janë musliman, e kështu me radhë. Neve na intereson kjo etapë e parë. Etapa e parë është që Qurayshët do zgjedhin disa prej krerëve të tyre. I ka përmend Ibn Hishami dhe Ibn Ishaku sirret e tyre se kush janë këta njerëz të cilët do shkojnë tek Abu Talibi që të flasin në emër të Qurayshëve. Kuptohet ne kur jemi tu fol për krerët e Qurayshëve jemi tu fol për 5-6 veta, 7 veta, kryesisht të cilët përzihen gati se gjithçka. Mesin e tyre është kush? Ebu Sufjani. Mesin e tyre është El Walid ibn al-Mughira. Mesin e tyre është Ebu Jehli. Këto përzihen gati se në gjithë shka. Nuk ka mundësi që në meket ndodhë diçka e madhe. Ose e vogël Ebu Sufjani mos jetë aty. Edhepse a ishte me mo shumë më i ri se këta tjertë dhe Ebu Jehli. Por pozita e tyre në aspekt të intelektit, në aspekt të përvojës, në aspekt të pasuris, e bante që ata të shtyhen me pleqte e Qurayshëve në vendim marje. Dhe ashtu ndodhi edhe me këtë, do me thonë, delegacion të vogël të përbërë nga diku 6 ose 7 veta, të cilët do të shkojnë të flasin tek Ebu Talibi, axha i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, lidhur me shfaqjen publike të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pretendimit të tij se ai është i dërguar i Allahut dhe se ai duhet që të thret në teuhid dhe të kritikon bindjet e tyre të cilat janë bazuara në shirk dhe në padrejtësi. Andaj shkuan ata tek Ebu Talib. Edhe i than ati që Ebu Talib, do me thonë, djali i vllaut tënd, ashtu na bë probleme, edhe i kam përmend ato në 3-4 pika. Andaj prej pikave që i kam përmend e para, është se ai i fyen baballar ton. Kjo është e dhimbshme për ne. Për shkak se te Qurayshët, për ta kuptuar këtë më mirë, ne jemi tu fol për kulturë e cila shumë krenohej me paraardhësit e tyre. Tek arabët e asaj kohe, ndoshte që të bëhet luftë që do zgjat me vite, pse dikush ja ka sha babën, ja ka fy babën dikujt tjetër. Dhe i ka thonë se baba jot ka qenë frikacak në luftë. Edhe do ndodh luftë mes dy kabileve vetëm për këtë fjalë. E ata vin tash te Ebu Talibi dhe i thon pejgamberit Allahut, "A di çka ka bëu djali i vllaut tant? Ai na ka fy neve baballar ton, jo një, jo dy. Ai fin gjithë baballar ton, përfshirë tu edhe babën tant." I thon Ebu Talibit. Për çka kësaj s'ka përjashtu babën tant? A gjithë i fynë. Tamon, pasaj qëfar? Ka thonë, a i përçan mes babës dhe djalit, mes vlaut dhe vlaut. Po si ashtu, se njëri bëhet musliman dhe tjetri mbet në fejnë e ti të vjetër. Pas asaj ka thonë, a i flet me kritik, do me thonë, e përbuz fejnë tonë. Ata e kënë pa, se argumentimi logik për kotë sinë e fejnë së tyre është përbuzje. Për shkak se a i cili s'mund të argumentonë bindjen e ti me argument, a e shes i përbuzje të flet kundër palës tjetër. Qurayshët nuk kanë pat mjetet të argumentimit se si të argumentoj shirkun si cilin e kanë bo ndaj Allahu te bareke ve teala. Andaj çdo debat të cilin e kanë gjallë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ata e kanë pas i përbuzje. Dhe i kanë thane Ebu Talibit, ja Ebu Talib, ti je më i urti prej nesh dhe më larg pamsi prej nesh dhe ti e din se kjo çështje
Nëse nuk ndalet tash, do të eskalojnë situatë shumë më të vështirë. Andaj ne po themi, o Ebu Talib, na lejoti sot që ne ta marrim djalin tënd, edhe ne të kryjmë punë me të, sikur se dim ne. Është transmetuar se i kanë thonë herën e parë, nuk i kanë thonë na jep djalin. I kanë thonë e Ebu Talib, ndaloje ti djalin tënd, për deri sa është çështja në këtë derexhe. Po si të eskaloj, atër na lejon neve që ne të bëjmë me të çfarë duam. Është transmetuar se Luelid ibn al-Mughira, Ebu Gjehli dhe Ebu Sufjani, kjo nuk është këtë rast, rastin e dytë, kanë shku tek pejgamberi tek Ebu Talib dhe i kanë thënë Ebu Talibit, ja Ebu Talib, ne kemi një propozim. Ka thënë Ebu Talibi, sepse herën e parë, pasi shkojnë këto 6-7 veta, Ebu Talibi ju flet fjalë të mira dhe zbutse dhe zbut pak situatën dhe ata kthehen. Mirë po këto tre, Ebu Gjehli, Ebu Sufjani dhe Luelid ibn al-Mughira nuk binden me fjalët e Ebu Talibit. Se kanë ditë se vetëm ky e deeskalon situatën dhe gjendja do të mbetet e njëjtë. Andaj shkojnë edhe një herë me një propozim tashmë konkret. Ç'është propozimi? Luelid ibn al-Mughira, një prej krerëve të Qurayshve, baba i kujt? I Khalidit, baba i Khalidit, kishte një djalë që kishte emrin Umara. Umar ibn al-Walid ibn al-Mughira. Shkojnë këto tre tek Ebu Talib dhe i thonë Ebu Talib, o Ebu Talib, ne kemi një propozim. Na jep ti djalin tënd, Muhammedin, alayhi salatu wasalam, dhe Luelidi, shikoni vëllezër. I thot Ebu Talib, unë ta jap djalin tim Umara, që e kam shumë dashur dhe për zemre. Merë ti atë si djalin tënd dhe na jep neve Muhammedin. Ebu Talibi e shikon Luelidin dhe i thot, o Luelid, çfar propozimit pa drejt ke dhënë? Të ta jap unë djalin tënd ta vrasësh, djalin tim ta vrasësh, e ta marr djalin tënd unë ta ushqej dhe ta edukoj? Far paralele jetu bo. Unë jap fmi për ta vra, e të marr fmi për ta rrit. Si janë të barabarta këto? A jeshtë i dashur për ty? Po, po do t'jetoj të unë. Po ki dashur im, qka bën? Ky vdesa, po? Edhe i përzet që të tre. Edhe Ebu Gjehlin, Ebu Sufjanin, edhe Luelid ibn al-Mughira. Mirë, po, këtu duhet ndalen pak vlesër. Ky propozimi Luelid ibn al-Mughira dë bënd qartë që edhe ehlet dalel, o l-kufri, o shirk, pasusit e të kotës dhe të kufrit dhe shirkut, janë të gatshëm sakrifikojnë. Jo vetëm besimtartë. Janë të gatshëm sakrifikojnë fëmijën e tyre për atë kotën të cilën aje jeton, për atë sistem të cilin aje shë si sistem shembullor në të cilin ne do të jetojmë, ose në cilin ne kemi jetuar deri sot. Andaj Luelid ka sakrifiku djalin e ti, nuk do tjetë mo djali jem, do tjetë djali Ebu Talibit. Vetëm e vetëm ne të na jep shkaktarin e problemeve dhe përçarjeve në shoqërinë tonë si pas ti. Andaj mos mendojmë ne që njerëzit e të kotës nuk sakrifikojnë, sakrifikojnë vëllezër. Dhe plot prej tyre janë të gatshëm shumë të sakrifikojnë. Edhe pse gjithë sakrifica do tjetë hasret dhe humbje për ata. Me gjithat, realiteti na dëshmon se ata janë të gatshëm një pjesë e tyre që të sakrifikojnë sikur se ka bojë Luelid ibn al-Mughira. Ky ishte takimi i dytë mes Parisë e Kurejshve dhe Ebu Talibit dhe vjen takimi i tretë me formacion të ngjajshëm sikur se takimi i parë me më shumë njerëz, mirë po tash më ky narrativ i delegacionit të Kurejshve krejtësisht është i ndryshëm nga i pari, andaj i thonë Ebu Talibit, ja Ebu Talib, ti do me thonë i e munduar që të deeskalosh situatën, ne e kuptojmë dhe ta zbusësh pak gjendjen, mirë po djali i vllaut tënd ose djali yt vazhdon me të njëjtin mision sikur se përpara takimit ton të pas, asgjë s'ka ndryshuar lëvizjen e ti. Andaj ata e kanë kuptu që Ebu Talib i ka dhënë dritë jeshile për nga berit Allah sësem dhe i ka thonë bënd qëfar dush. Kështu që i thonë Ebu Talibit, nëse djali ytë nuk e ndalë veprimtarin e ti, ne prej sot të regojmë se ne do të ndalim veprimtarin e ti. Ashtu si gjdim ne, përshka këse ju, Benu Hashim, nuk jeni të e bo këtë gjë. Andaj ne do të ndërhyjmë dhe ne do të ndalim një antar të Benu Hashim. Kurejshët tashmë e kuptojnë që ka ardhë situata që ne nëse e marim Muhammedin, alihi salatu e sa mund të ndodhë qëfar, luftë civile, dhe këto fjale shqesojnë Ebu Talibin.
Se e din se Ebu Talib e din që ata kanë ardhur herën e parë dhe dytën me propozim dhe herën e tretë ma ata përdorin gjuhë kërcnuese. Andaj Ebu Talib reagon dhe dërgon dikët që ta thret pejgamberin Allahu sallallahu alajhi wasallam pasi largohen prej tij Qureshët. Dhe i thot Ebu Talib pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam i thon o birim inna qaumaka qad ja'uni populli jot më ka ardhur mu për të folur me mu. Fekalu li e këdhe o këdhe dhe ma than këtë edhe këtë, i tregon qëfar ka ndodh. Lille dhi kanu, kalu lehu, fe ebqi alej. I thot Ebu Talib pejgamberit Allahu sasim, ka thon, line qështjen, zbute qështjen, do me thon, që t'jena të t'kem on ty dhe ti të mkesh mu, se nuk e dim qëfar ndodh pas kësaj. Wala tu hamilni minel emri mala utik, dhe mos mbon që t'bartim bi supet e mi atë që s'mundem. Nuk mundem unë të hynë luft me steje edhe Qurayshve. E pejgamberi Allahu sa çfar mendon? Mendon që Ebu Talibi është duke tradhtu. Dhe ka marrë anën e tyne. Andaj pejgamberi Allahu sa seleme çohet në kam edhe thot fjalën e tij të njohur dhe madhështore. I thot pejgamberi Allahu sa seleme ja am o ajaim wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini والقمر في يساري على ان اترك هذا الامر باشا اللهون poqëse ma vendonin diellin në dorën e djathtë dhe hënën në dorën e majt vetëm e vetëm ta lën un kët çështje asnjëherë se kisha lën ose do të vdes në kët rrugë. Ebu Talib sheh kë sheh pejgamberin Allahu se ky nuk do të thonë ja dim seriozitetin e fjalëve që i thot ky njeri. Dhe Ebu Talib e kupton seriozitetin e fjalëve kërcnuesve të Qurayshve, po tash e kupton seriozitetin e fjalëve të pejgamberit Allahut. Po që se ma vendosën diellin dorën e djathtë dhe hënën dorën e majtë, nuk e la këtë çështje, valla. Është kry kjo punë. Ose pa do të vdesin këtë rrugë. Edhe largohet pejgamberi Allahut sallallahu alajhi wasallam. I prekur Ebu Talib i thot: "Jebna akhi, o djali i vllaut tim, afrohu." Edhe vjen pejgamberi Allahut sa sem duke qar. Edhe thot Ebu Talib, idhheb, thekul ma ahbet, shko, dhe thoj unë njerëzve çfarë duash, se wallahi unë kam me të përkra. Se wallahi unë do të përkra. Edhe kështu ka ndodhë, Ebu Talib e ka përkra pejgamberin Allahut sa seleme, deri në frymëmarrjen e fundit, edhe pse një ditë prej ditëve nuk tha la ilaha illallah. Asnjëherë nuk tha la ilaha illallah. Ama ishte përkrah si më i madh i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në këto rrethana shqetësuese për banorët e Mekës, El Walid ibn al-Mughira nuk është i qetë. Për shkak se ai konsiderohet prej prizve të Qurayshve. Edhe don që zgjidhja e problemit të jetë pak në dorën e tij. Andaj vendos që ta viziton pejgamberin Allahut ose në vet. Dhe lyp leje që t'hi në shtëpinë e pejgamberit Allahut. Ma boni Allah. Edhe viziton pejgamberin Allahut sasem dhe qëndron të kaj një pjesë të orës ose një orë të plot. Dhe delë Walid ibn al-Mughira nga i dërguari Allahut alihi salatu wasalam. Dhe ndodh me të çka ndodh. Nuk ishte i njëjti njeri që kishtë hi kur kishtë dal. Mirë po Abu Jehli, ky shejtan njeri vjen nga udhtimi edhe ishte i afërt i kujt? I El Walidit. Andaj i thotë o Walid, populli jot janë të prit që ti të thosh 2-3 fjalë për Muhammedin alayhi salatu wasalam. Ata janë të prit kritikat tua për thirrjen e tij, se ai është u marr njerëz, ai është domethën tu na i marr disa, sepse ne jemi tu fol për periudhë ku Zubejr ibn al-Awwam, Uthman ibn Affan, Saad ibn Abi Waqqas tohin në fenë e Allahut te barekotal. Dhe kjo ishte dhimbshme për Qurayshët. Ne kërcnohemi, ne shkojmë tek Ebu Talibi, flasim, ndërmjetësojmë. Të rit ajo elita e rinison janë duke pasu Muhammedin alayhi salatu wasalam. Andaj i thotë Ebu Jehli, populli është uprit ti të flasësh. Mirë po, El Walid ibn al-Mughira nuk është i djeshmi. Kjo është njëri tjetër sot. Pse? Se ka dëgju prej pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam çfar? Ajete Kur'anor. Kur gjon tjetër vëllezër? El Walid ka dëgju disa prej fjalëve të Allahut te barekuta nga libri i Allahut. Dhe del dhe mendohet për çfar?
se si ta shfaq islamin. E dini këtë? Dele l-Walid ibn l-Mughira si ta shfaq islamin, vjene Abu Jehli, i thot, qfar islami, Allah? Tia i pari cili duhet flet për këtë. Derisa, i thot Abu Jehli, i gjithë populli, dhe qëndrimi i tyre dhe varët prej teje. Ka thonë, po qëfar dëshironi unë që të them? Ka thonë, thuj diçka për fjale që i thotë, sepse pe nga meri Allahu s.a.s.me recitote Kur'an. Qëka është interesant? Se Walid ibn Mughira, me ato dy tjerë, me Abu Sufjanin dhe Abu Jehlin, kur pe nga meri Allahu s.a.s.me hynë të namaz në qabe, ata në ersirt natës shkonin që të dëgjojnë qëfar ka pru diçka treje prej wahjit. Qëfar recitonë? Andaj një ditë prej ditëve, e prekën Ebu Gjehli di ka afër ti, dhe ka për teshe i thot, kush je, thot, trego ti kush je. Se nuk e shoh një tjetrin, do me thonë, me ftyrat mbuluara në njërësirë të madhe. I thot, jam Amr ibn Hisham, Ebu Gjehli. Thot, Amr ibn Hisham, po ti kush je, thot, Ebu Sufjani. Thot, pse ke ardhë? Thot, ti trego pse ke ardhë. Që të dy kënardë dëgjojnë wahjin, të cilin e ka zbrit Allahu te bare kotala, se e ka ndi që është haku lezër. Ma shumë prej tyre, aj që e ka ditë se është hak, është El Walid ibn al-Mughira. Sa i shpesh e ka dëgju pe nga mberin Allahut, alihi salatu wasem, duke recitu fjalë të Allahut. Mirë po, kur dëshiron që ta pranon islamin, vjen ky njeri dhe engacmon të këqështjet më të dhimshme. Ti je i pari prej nesh. Nëse ti sot nuk flet, kush do të flet? Nëse ti se mbron sot interesin e popullit tënd dhe fes tënd dhe fes babalarve tu, kush do të mbroj interesin e fes babalarve tu? Dhe Allahu te bareke ve teala zbret ajete për këtë njeri. Mirë po, për para asaj, i thotë El Walid ibn al-Mughira Ebu Jehlit, fe wallahi ma fikum rajulun bil ash'ari minni. I thotë Ebu Jehlit, El Walidi, pasha Allahun, nuk ka njeri që e njeh poezin për jush, ma mirë se unë. Wala a'lamu bi rajzihi wala bi qasidihi minni. As që e din prozën ose poezin ose do me thonë format e poezis që janë eksistente të karapt. As kush për jush nuk di ma shumë se unë. Wala bi ash'ari l-gjin. As kush për jush nuk i di poezit e gjinve ma mirë se unë. Për shkak se të karapt e gjahiljetit kish poezi që kategorizoj si poezit e gjinve. Thot, wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha. Ajo që e thot Muhammedi nuk i ngjan asgjëje prej kësaj. As poezisë dhe prozës arabe, as poezisë së xhinëve. Është diçka ndryshe. Thot, wa wallahi inna li qawlihi alladhi yaqulu halawa. Dhe pasha Allahun, me të vërtet fjalë të cilat i thot kanë ëmbëlsi, wa inna alayhi la talawa, dhe me të vërtet fjalët e tij kanë një lloj freski, wa innahu lamuthmirun a'la mughdiqun asfala, dhe thot fjalët e larta i ka me fruta, ndërsa pjesën e poshtme, do të thonë e ka të freskët dhe me ujë të bollshëm. Vazhdon dhe thot wa innahu la ya'lu wa la yu'la alay, dhe këto fjalë gjithmonë janë superiore dhe asnjëherë inferiore. Vazhdon dhe thotë Al-Walid, wa innahu la yahtimu ma tahtahu, dhe këto fjalë do të rënojnë çdo fjalë tjetër që është nën të. Qal Abu Jahli, tha Abu Jahli, pasi dëgjoi këto fjalë Al-Walid, Al-Walid ibn al-Mughiras, la yarda anka qawmuk hatta taqula fihi, tha nuk kanë të jenë populli jot i kënaqur derisa të flasësh keq për të. Ja mendon se du të knaqen popullin nëse ti e pranon islamin. Faqal, tha Al-Walid, fedani hatta u fekir. Tamam, jefa ma fat të mendohen pak. Do me thonë të mendohen ata pranon islamin, apo ti thonë këto fjalë të cilët ti e tu i lyp nga unë që ti them. Felemma fekër dhe pasi mendoj, dolin publik dhe publikisht tha Al-Walid ibn al-Mughira, hadha sihrun ju thër. Kjo është sihrë i cili trashëgohet gjenerat pas gjenerate, nuk është diçka e re. Kemi dëgju prej kësaj edhe më parë. Andaj Allahu zbriti ajetën nga surja El Muddathir për këtë njeri. Tha Allahu dherni, wa men khalaqtu wahida, lërmani ma atë të cilin e kam krijuar të vetëm. Do me thonë, unë në ajë vetë, s'ka dikush tjetër. Allahu e përmend një individ, e dini qëfar kërcënimit i thotë Allahu dikujt linën vetë me atë, unë të merë me atë. Jo dikush tjetër, jo diçka tjetër.
Vazhdon Allahu dhe thot: "Wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda", dhe i dhash pasuri të bollshme edhe shumë fëmijë të cilët janë dëshmitar të këtij bollëkut. "Wa mahattu lahu tamhida", dhe thot Allahu te bareku teala, dhe i kam dhënë atij gjërsi në jetë. "Thumma yatma'u an azid", dhe më pas don dhe ka aspirata që t'ja shtoj këto gjëra. Ai ka pat shumë fëmijë, ka pat shumë, është prej njerëzve më të pasur arab. Jo të kurejshve, prej arabve më të pasur. Thotë Allahu, thumë me jatme u e nëzit, edhe ka aspirata për t'ja shtuar fëmijë dhe pasurin. Përgjigja, kella, asesi, është transmituar në jetën e Luelid ibn al-Mughira, që nga jo ditë, Allahu nuk ja ka shtuar një grat pasurin, dhe Allahu mu nuk i ka dhënë asnjëherë fëmijë. Kella, thot Allahu, asesi, innehu kane li ajatina anida, ajndaja jetëve tona u tregu, qfar? Inatqor, tregoj inat se nuk e pranon të vërtetën të cilën e kuptoj se është e vërtet. Se urhikuhu sa'uda innehu fekkera, wa qaddera, fekuti le kej fekadder, thot Allahu, innehu fekker, aju mendua dhe planifikoj si dal për para njerëzve, qfar të them? Fekuti le kej fekadder, Allahu thot u vrat, si bani ashtu plane, pasi e kuptoj të vërtetën, qofti vrar, edhe u vrat të ardhme. Al-Walid ibn al-Mughira do të vritet. Fa kutile kejfe qadder, thot Allahu te barek o tala, thumme kutile kejfe qadder, e përsërit Allahu dyher malkimin bite. Si ka mundësi të bëje kështu, pasi e ka kuptu të vërtet. Vazhdon Allahu dhe thot, thumme nadhara, thumme abese o besar, pastaj thot analizoj dhe u mendua, thumme abese e umrol, me qka umrol? Umrol me ato fjalt këqia cilat do t'i shqipton për para njerëzve publikisht, thumë abese o besar, thumë edbera, o stekber, dhe më pas ja ktheu shpinën të vërtetës, dhe të regoj kryelartësi, fekal, dhe tha, Allahu e të regon ndjenjën e këti njeriut nga mbrenda, fekal, dhe tha, in hadha illa sihru juqthar, kjo nuk është vetëm se siher, që e të rashëgojnë magjistarët njani pas tjetrit, in hadha illa qaulul beshar, kjo nuk është vetëm se fjale një njeriut. Atë që e ka thonë se fjale të tia, nuk jonë poezia arabe, as proza arabe, as poezia gjinve, në fund thot, ja, kjo është siher dhe magji që trashëgohet, dhe nuk është vetëm se thënje e një njeriut të randont. Dhe kishë përfundimi i Walidin ibn al-Mughira. Ja ktheu shpinën Allahu te barek vë teala, edhe përfundimin e patë si kur se tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, do të vdes në mënyrën më të keqe, po që është më e keqe, do të vdes në kufër dhe në shirkë në Allahu të barëk o ta'ala, dhe nuk do të apranoj islamin, për çka këse një shejtan për njerëzve, do të vjen momentin kyç kur ai dëshiron të shfaq islamin, dhe do të alargon këtë njëri nga rruga Allahu të barëk o ta'ala. Për të kuptu ne vlezër, që lufta mes të kotës dhe të vërtetës nuk është vetëm mes shejtaneve të padukshme. Kjo luft në argumentim, kjo luft në përcjelljen e mirësisë deri tek njerëz, ka shumë më shumë armiq prej shejtanave njerëz se sa armiq prej shejtanave xhinë, për shkak se Allahu te bareku teala kur i përmend pejgamber, thotë dhe ne kështu i bënëm çdo pejgamberi armik prej kujt? Shejatin el insi wal jin, prej shejtanave njerëz dhe xhinë. Kanë thonë dietarët, Allahu ka përmend shejtanat njerëz për para shejtanave të xhinëve për shkak të ndikimit të fortë të njeriu tek njeriu tjetër. Andaj ka dërguar këtë shejtan Ebu Jehlin, i cili do të largon el Walid ibn al Mughira nga rruga Allahu te bareku teala, dhe ki do të jetë përfundimi i tij. Allahu në rrugë. Vështëm, nisha Allahu Teala në gjiratën ashme me pjesën tjetër, që ka të bëjmë me këtë jehon të thilje së pejgamberit Allahu s.a.s. në shoqërin me kase, wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin.